se është frikacak. Po. Është frikacak. Ti ke dhe Danjën që rri kot, po. Po, unë prandaj jam pak kështu, se e di që është edhe Danja. Ke dhe Danjën që rri kot. Po. Dhe tani ke javën tënde. Ke ditë, plot. Po. Ke dhe Danjën, që është bërë jastiki i Eglit. Po, po. Ja, që po bëjnë tani? Lahen mbarë, shoqe të ngushta, gjimna, filloi gjimnazi 2. Jo, po të lëvizi Danja, se Egli duhet të tregoj që rri dhe vetëm, siç ka nejtë Rozi. Po, po nuk rri dot vetëm, jo. Mm. Nuk e vras shumë, në paktën qëllimi, paktën Vidvidi doli, se s'do e pranoja do të ai të ishte në shtëpi dhe unë të kisha dalë, kupton? Që vetëm ka nxjerr fjalë të këqija, kupton? Situata shumë negative, si, edhe me mua. Ore me dalë me banorët e vjetër, nuk është... Zemër, veç del jashtë. Zemër, vesh, ik, vish pa...